Po të keni teli një kështu sigur e një elmuar njerë. Telefon. Ndezë atë dhe ju sife vëmëndjen. Gjën tje. Gjën tje. Kur do? Pasioni për poezin ka qenë gjithmoni fsheor brënda teje. A se vëndushim? Ka ardhur momenti ta të shlirosh. Pa, këtu, ha? Ato vezet i kene vëndcicave? Po pse i ke shtremër? Është për të gjithë burrat, gëzuar të të marzin, se e di që keni ngrën vezat dit. Se gratë që ndalë për të festuar. Janë të mira gratë, janë të mira. Mirë, më të gjohë me vëmëndje tani. Atere. Si janë të mira gratë, më që ke gratë të mira. E thashme, e thashme. Janë shumë të mira mi gratë. Po, po. Mirë tani, më të gjohë me vëmëndje. Kujtje se e buri martuar. Po, ja, po, si, po, si mund mendojnë me veqat mirë burat të zhjeri. Atere, kënë ti... Jam mu në momentin e farmit. Po, kujt? Farmit poetik. A, mërë një sfond. Mërë asaj. Ma vendos një sfond, lutem. Vendos një sfond muzikor. Gigi D'Agostino. Atere, ulim dritat. Mos rritu nga puth. Si të ishim në një teatr. Në një teatro. Po, në fiatro. Reciton gën t'jan zenilak. Në fiatro. Një sfond shumë. Ja ta vendos i qi këmbën shumë. Kenti vë vendos dhe këmën. Alla recitim poezish. Edhe duhet. Pozicionohet. Më shumë drit të Kenti. Më shumë drit të Kenti, ju lutem. Më emocion, Genti, më emocion. Tre, tre! Genti, të të dalin jarg nga emocionet, jarg. Filojmë. Prit këtë, të të veca jarg. Vaj se s'kam për momentin, vaj se s'kam për momentin. Quna, kam përgatit një poezit pa parë. Po, më mi shumim. Do t'ju bjen flokët kur t'a t'i gjoni. Po, flokët e... Po, t'i gjoni me vëmëndi. Ma e një pak stilolapsën, një lutëm. Po, na. Mos më dërprej, mo Albano, mos më dërprej, është poezia. Mos më dërprej. Dako, jo nga i them nëmë që stilolapsën, s'po të më dërprej. Jo, pra është poezia, thash, mos më dërprej. A, është poezia, nëmë që stilolapsën, nëmë mortja. Dhe, na jetë... Oke, mi në regu. Për stilolapsën... Po, gjithës si, falj, po t'alim të pot... Oke. A mund të më jetë një pak stilolapsin, ju lutën? Ju lutën, më jetë një pak stilolapsin. A më jetë stilolapsin, fatë e shimë! Me lapi tavolinë! Mos më të prema, mos më të prema! Mos më të prema! Mos më të prema! Shërbëtorën e tu jeni në të alam, tu në hepë qikë, për tomi. Mere një hapa ty, kota shimë. Që se hepë stilolapsin t'i ba? Po i alam aty da shërbë, do të du shimë stilolapsin. Kur t'i sa kom, dhe Që kam falë, oke, falë, që ta kuptojmë, do më thonë, më jepi pak, është fillimi poezis, apo jo? është poezis, është fillimi pak. Kaq, vazhdo. Sa më se thoshtë e mua? A mund të më jepi një stilo laps, lutem? Ha, mos bëni kështu. Më jepi një stilo laps. Ha, mu më jepi një stilo laps. A ma ti jepi, e? Po, mos më të prav, kaq, mos më të prav. Po, ti të e atë! Më falj një sekund! Na! Detë mi stilolapsa, mos të thuma stilolapsin! Hej, këmba? Puj, sot më! A mund të më jebë një stilolaps, ju lutem? A mund më jebë një stilolaps? Si boni dhe ju për një stilolaps? Timor, ti, kacurrenc! O, kacurrenc, më jep një stilo laps! Po të dhem qilë, co po shpiri, vaj! Po, mos më të prema, kacu! Po, mos më të prema, mos më të prema, kusë të kënqë? Oket, oket, fajt! Po, që jenë o për zikëshu, po të kështë e bërë Naimi për shëmull, që shtë ame qëngjën, thoshtë e më jep një qëngjë, u lutem, do ishte bërë barilare, do kështë e marë njëmi qëngja! Oket, Po që shkri mua betë kacurellë shtu, që kur plasë kacurella qeshit, po edhe unë jam vetëm të ashtu, do këtej kokën njeri ju. Pa, një sekundë, hej. A mund të më jebë një stilo laps, ju lutëm? Se ka me me dhe? A mund më jebë një stilo laps? Si bëni dhe ju për një stilo laps? Ti kacurellë, pishës gazmore, tutjat e tej. Më jebë një stilo laps? A më të gjonë o shoku imë? Me sy boj qjeli dhe me flok të ndarë në mes. Një qo, mos duj që se ke për mund të ashti. Pa ke për, ej, s'ka tjetër, s'ka tjetër, po, ej. O, zotë, ma. O, t'i gjalli, mi ki pas sy ti mua, po, e, ke kështu për e partit të ashti. Val,
oh, val, mund të them një poezi si sa po e shkruajta? Po, Juli, po. Ma drejto pak dritën, të lutem. O Gentian! Mos më nërpreja se, ej, ta dash. O Gentian! O Zenelaj, biles. Po. O Gentian Zenelaj. A ke mundësi të më pirë dhe shpak? Ja, po, ja, se ka në ty, po, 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 se ka në Si po më vjen keq mam çopret. Ka poezi më shkurtër se kjo. Jo. Pa. O Julian. Jo. Kaç. Albano, distanto. Kaç. Atere. Mos i mblisni lë lash. Do ta gjeni në vëllimin tim poetik kështu. Mirë, Albano. Urdhro. Shpejt merë letrën dhe lapsin në backstage dhe nga bëj një poezise. Mortja të ngrënd, mortja, vetëm ti zbëre. Ja, ma jo, se është djali mirë, jo. Ja, yeah. Qështë është djali mirë? Qështë është ideja? Ja, po bëj një poezit kërë dhe ta mbash mëndë. Se... Mirë, në rekë. Unë zakonisht i bëj poezit këtej. I ke në banjo, kërëmëzimin e tim. Mirë, gjem ti... A dorit ju tregoj dhe Siro Lapsin me cilin i bëj poezit? Jo. A dorit ju tregoj? Po tregoja, shko mere Siro Lapsin. Po që qëllë bëshira që... Shko mere Siro Lapsin, ja qipeni se me qëfar losë fëmija jonë. Ha, qa po ju tregojnë, historit e banjës, eh? Po, Andraj ti të bëj monologun e mëcës. Ja, me këtë i shkruan qita. Mirë, lëra të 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 të